Elia zot ka televizion ekran. Pyetja e parë është për të dy kryeministrat. Sot e kurti u shpreh i kënaqur që u arritën këto marrëveshje sot në Shqipëri, por në fakt po kaq kënaqur janë shprehur edhe paraardhësit tuaj, tre paraardhësit tuaj, të cilët në 7 vite janë bërë pjesë e 7 ndëtjeve të qeverisë dhe janë nënshkruar afro 100 marrëveshje. Por në realitet duket se është bërë shumë pak. Edhe në fakt mua më duket si një kopje procesit Berlinit. Takimet përvitshme, nënshkrimet përvitshme dhe rezultatet zero. Duket se më shumë në fakt po bëhet me nismën në Open Balkan. Takimet janë më intensive aty. Kush është fajtor për këtë? Burokracia? Dhe pyetja për ju, vetëm për ju, zoti Kurti, a mendoni se stafi juaj do ta cilësoj kaq të rëndësishme këtë mbledhje të dy qeverive, sa do të bëhet pjesë edhe me një postim në rrjetet tuaj sociale, gjë që nuk ndodhi gjatë vizitës zyrtare të kryeministrit Rama në shtator? Faleminderit. Cinjë. Mirë, për përgjigje mund për pyetjen e parë me Gjalbinin ka dy. Tani, që themi se jo të gjitha marrëveshjet e firmosura kanë gjetur zbatim plot, këtë mund ta themi pa asnjë dyshim, dhe këtë e kemi diskutuar së bashku që ditën e parë. Unë e kam diskutuar këtë gjë sa herë që ka pasur një qeveri të re në Kosovë, por e para nuk është absolutisht e vërtet që rezultati është zero, sepse nëse i marrim marrëveshjet një nga një, një pjesë e tyre janë zbatuar plotësisht, një pjesë e tyre janë në zbatim, një pjesë e tyre kanë ngecur. Dhe e dyta, dua të them që me Albinin dhe me qeverinë aktuale kemi pasur një qasje dinamike dhe faktikisht jemi fokusuar, po të shikoni marrëveshjet e sotme, tek një numër marrëveshjesh që jo vetëm janë konkrete në fjalë, por janë njëkohësisht edhe pjesë e një pune konkrete që është bërë. Po ju jap shembullin e Kurudhës. E kemi firmosur sot marrëveshjen, por ndërkohë edhe qeveria e Kosovës, edhe ne, qeveria jonë, e kemi vënë buxhet për vitin 2022 financimin për studimin e domosdoshmërisë fizibiliteti që do të na nxjerrë tek projekti me cilin do të aplikojmë bashkarisht në programin e investimeve të Bashkimit Evropian. Ky është vetëm një shembull. Shembulli tjetër, kemi folur sa herë për të lehtësuar qarkullimin në kufi. Dhe sa herë jemi sprapsuar për shumë arsye që nuk është këtu vendi i rëndësishëm, por ama mes ministrave të brendshëm të qeverisë së Kosovës dhe të qeverisë sonë është gjetur një zgjidhje e re, e cila edhe i herë e sjell këtu si shembull për t'ju përgjigjur pyetjes që nuk jemi në kushtet e marrëveshje kratësisë, që bëjmë marrëveshje edhe pastaj e lëmë për mbledhjen e ardhshme, por jemi në kushtet ku ka një reflektim të bërë mbi çfarë nuk ka shkuar si duhet në të shkuarën për sa i përket këtyre marrëveshjeve bilaterale, dhe ka edhe një punë që po bëhet konkrete. Dhe e fundit, sekretariati. Mos mendoni që sekretariati është një mekanizëm të cilin e shpikëm ne sot. Ka qenë prej kohësh një kërkes e vetë punës me emrat ndryshëm, po nuk është bërë asnjëherë. Sot kemi një sekretariat dhe e kemi sekretariatin të formalizuar sot, por ndërkohë sekretarin, koordinatorin e këti sekretariati e kemi në punë qysh prej takimit që bëm në Prishtinë, pasi të akordsuam parimisht që do ngrem të sekretariat dhe ky është personi, ju e njifni, personin është një rast konkret edhe domethënës i një
një individi, figure që gëzon në respekt plot nga dy palët dhe që ka filluar punën konkretisht. Pra, duhet të them që duhet të jemi pak më si thua, vlerësues siç jemi edhe vet kritik për çfarë në të shkuarën mund mos këtë funksionuar si duhet. Dhe në këtë rast puna juaj e do që të shihni gjysmën bosh, puna ime e do që të shoh gjysmën plot. Rëndësi ka që nga gjysma të plot mund pihet ujë. Nga gjysma bosh s'pihet ujë. Albini.